Të nderuar nxënës, mirëdita. Mirë se po takohemi sërish në lëndën e gjuhës dhe letërsisë shqipe. Sot për ju kemi përgatitur njësinë mësimore Nezim Berati. Jemi tek letërsia e bejtexhinëve filokoranore ose letërsia alhamiadiste. Pra kemi kaluar nga diskursi biblik në diskursin koranor. Shikim të këndshëm. Të dashur nxënës, siç ju prezantova edhe në fillim, pra sot do të flasim për figurën e Nezim Beratit, njërin prej mendimtarëve, letrarëve të letërsisë së periudhës së bejtexhinëve, pra letërsisë së vjetër shqiptare. Sigurisht që në orët e kaluara ne patëm folur për letërsinë e vjetër shqiptare, për të tri periudhat paralelse, pra periudhën e humanizmit, filobiblike dhe tani letërsinë filokoranore të bejtexhinëve ose alhamiadiste. Kurse sot, konkretisht, do të flasim për njërin prej përfaqësuesve menëzve të kësaj periudhe, Nezim Beratin. Jeta personale. Nezim Berati u lind në Frakull, pra Berat, në fund shekullin 17. Mesimet e para i mori në një medrese të Beratit, e më pas edhe në Stamboll. Aty u shkollua, pra në studimet universitare. Si i ri filloi të shkruante vargje në gjuhën lindore, po ashtu edhe në gjuhën shqipe. Kujtoni nxënës të dashur, kur në kohën e tij, pra gjuha arabe, osmanishtja, persishtja dhe gjuhët e tjera të lindjes ishin të pranishme sidomos në këtë plejad të shkrimtarëve. Andaj këta janë shkrimtarë që e kultivojnë vargun e lindjes së bashku me vargun shqip. Divani është vepra e tij kryesore, e shkruar rreth vitit 1731 në vitin 1735. Pra, ky është viti kur është shkruar vepra e tij kryesore, Divani, e cila i përmban poezitë e tij më të bukura të shkruar në këtë periudhë. Sigurisht që veprat e Nezimit, pra poezitë e tij, mbeten në dorëshkrim. Disa u kopjuan e disa u mësuan edhe përmendesh. Pra, vepra e tij ka kaluar nëpër tri elemente të rëndësishme. Pra, si dorëshkrim, kopjim dhe si mësim përmendsh. Pra, disa kanë kaluar edhe si fazë do thotë e diskursit oral ose atij tradicional. Prandaj, pavarësisht kësaj, Nezimi mbetet shkrimtar shqiptar, i cili në krimtarinë e tij ka kultivuar vargun e bukur të gjuhës shqipe. Sigurisht që vendi ku ky e ka shkruar këtë varg, ka qenë Shqipëria Jugore, pra ku në atë kohë, në këtë qytet, në mënyrë institucionale kishte hyrë edhe kultura e lindjes, pra gjuhët lindore, si turqishtja, persishtja, arabishtja, e ndonjë gjuhë tjetër. Karakteristikat themelore të shkrimit e tij. Sigurisht që prej tri periudhave letrare, letërsisë e humanizmit, letërsisë filobiblike dhe letërsisë filokoranore, letërsia e alhamiadiste, pra filokoranore, është periudha e letërsisë më origjinale në letërsinë shqipe, për shkak se këta shkrimtarë shkruajnë pa ngarkesa të natyrave sociale, historike ose ideologjike. Janë thjesht letrar, shkrimtar, të cilët e kultivojnë vargun e bukur, për dallim nga letërsia e humanizmit, ku kishim ngjyrimet historike, pastaj te letërsia filobiblike, ku kishim bingarkesë të theksuar të vargut fetar, tani me jemi tek originaliteti i shkrimtarëve shqiptar, të cilët shkruajnë vetëm vjersha, do thotë për natyre, për qëllime sociale dhe vetëm personale. Prandaj, karakteristikat themelore të shkrimit të Nezim Beratit janë tri. Ky shkrimtar ka bërë përsosmërinë e vargut edhe të formës lindore. Siç u thash edhe më herët, Divani është formë poetike lindjes, pra libri i tij i cili titullohet Divani. Prandaj, Nezim Berati e ka përsosur vargun e formës lindore. Pastaj, përdorimi i fjalëve nga kultura e lindjes. Sigurisht që vepra e tij përmban shumë fjalë të mbingarkuara, madje nga shumë studiues janë parë edhe si pengesë e madhe do thotë e kultivimit të vargut të këtij shkrimtari, për shkak se në përdorimin e vargjeve të tij kemi një mbingarkesë të madhe të fjalëve nga osmanishtja, turqishtja, arabishtja, persishtja ose do thotë gjuhët e tjera. Dhe elementi i tretë
Ky shkrimtar është original në vjershat e tij. Pra është shkrimtari i parë i cili do thotë bet original me trajtimin e vjershave të tij. Pra, tri karakteristika do të shquajnë shkrimin e tij: për sosmëria e vargut dhe formës lindore, për format poetike që ky i merr të gatshme atje dhe i trajton pastaj me poezitë e tij. Përdorimi i fjalëve nga kultura e lindjes dhe originaliteti i vjershave të tij. Kur jemi te vepra e Nezimit, pra divani. Vepra e tij divani përbet nga tri format e tjera letrare: kasidet, që janë poezi qëllimore, gazelet ose poezi elegjiake të dashurisë, dhe rubait, të cilat shquhen për shkurtësi e qartësi. Kur jemi tek këto forma poetike, edhe divani, edhe të tjerat, pra shikoni të dashur nxënës se si këto janë forma poetike të lindjes, por që Nezimi i transmeton në letërsinë shqiptare dhe për herë të parë letërsisë shqiptare i sjell forma poetike të lindjes, dhe kjo është elementi ndoshta më kryesor i kësaj periudhe letrare, kur fryma e vargut lindor, sidomos gazelet, poezitë e dashurisë, pastaj kasidet që janë ilahit dhe rubait, pra sillen për herë të parë në letërsinë shqiptare, dhe letërsia shqiptare e merr një fizionomi të re, merr forma të reja letrare, merr poetika të reja, merr vargje të reja. Dhe kur jemi te këto tri elemente, mund të themi që sjellja e kësaj fryme e vargut lindor, e formave poetike të lindjes, është pasuria më e madhe që i është dhënë gjuhës sonë dhe letërsisë sonë shqiptare, sepse nga gazelet sigurisht që janë ndikuar edhe shumë shkrimtarë të tjerë të perëndimit. Ta zem, gazelet e kanë statusin e njëjtë që e ka sot soneti në poezinë e perëndimit. Pra lindja e ka gazelen, që e quhen poezitë e dashurisë, kurse perëndimi e ka sonetin. Prandaj gazelet kanë depërtuar me mjaft ndikim edhe tek shkrimtarët e tjerë jo shqiptar, siç janë për shembull shkrimtarët anglez, pastaj shkrimtarët gjerman e shkrimtarët e vendeve të tjera. Kujtojmë këtu divanin si formë poetike të lindjes, të trajtuar me mjaft mjeshtri nga shkrimtari i madh i letërsisë dhe kulturës gjermane, Johann Wolfgang von Goethe. Pra Goethe është shkrimtari i parë gjerman i cili shkruan divanin e tij poetik. Pra të gjitha poezitë e tij përmbledhen nën titullin divani. Prandaj ndikimi i kësaj forme poetike ka qenë jo vetëm te shkrimtarët shqiptar, por edhe në letërsinë e perëndimit. Madje perëndimi e ka inkorporuar këtë formë poetike me elemente mjaft semantike dhe semiologjike, madje si një pasuri tepër të madhe që do thotë e ka pasuruar letërsinë e perëndimit. Kur jemi te Nezimi pra ka shkruar poezi të bukura në gjuhën shqipe. Në këtë pjesë ne do t'i trajtojmë disa nga motivet e tij poetike. Sigurisht që Nezimi nga shkrimtarët shqiptar, nga studiuesit dhe kritikët, sidomos nga kritiku më i madh shqiptar që ka sot letërsia shqipe, Sabri Hamiti, është parë si shkrimtari i parë i marrëzisë poetike, pra i vetlavdrimit. Një shkrimtar do thotë i cili në poezitë e tij pra shihen elementet e para të vetlavdrimit ose të pra shqurjes së subjektit të tij në elemente do thotë me elemente dhe satirike. Për shembull i kemi poezitë Divan kush pa të folur shqip, O Nezim fjalë gjevahir dhe Në shajret shok nuk kam. Të dashur nxënës, të tri këto poezi, siç po i vreni, vrehet një lloj elementi i vetlavdrimit, pra ku Nezim Berati, nëpërmjet këtyre poezive, dëshiron ta theksoj subjektivitetin e tij, pra dëshirën e tij për të dukur një shkrimtar i dashur, për të dukur një shkrimtar që nuk ka rivalitet, që është ky i vetmi, i cili do thotë është Në shajret shok nuk kam, pra unë jam i vetëm, nuk kam të tjerë rivalitete. O Nezim fjalë gjevahir, ku i po i drejtohet? Po i drejtohet vetvetes, pra vret elementi i vetlavdrimit, elementi i mburrjes dhe divan kush pa të folur shqip. Kush foli? Pra foli Nezimi. Saqë këto poezi kaloi do thotë edhe në elemente të satires. Vjersha tjetër. Pra kalojmë nga elementi i mburrjes tek elementi i dhimbjes personale, tek elementi i mergimit. Vjersha O shok mos na harroni, pra
thekson dhembjen dhe ndarjen si vuajtje shpirtërore. Sigurisht që Nezimi kishte për shkaqe do thotë qëndrimeve të tij personale, në ndeshje me ato politike, ishte burgosur në Stamboll. Pra dhe atje ai kishte prodhuar këtë varg që është vargu më emblematik i gjithë letërsisë së alhamjadiste, o shok mos na harroni se vemi në dhej të huaj. Pra, dheju huaj për të do të thotë është Stambolli ku ky qëndron atje, me pas edhe do të burgoset aty, dhe me pas kemi kjo dy një murrye vallë shpirtin ku do ta hedh. Pra, nga elementi të lavdërimit, bijmë në elementin e mallit e vujtjes, kurse në elementit e tjetë duket sikur Nezim Berati ka probleme do thot personale me të tjerë, ku elveret elementi pesimizit, pra shprehja e humbur, vallë shpirtin ku do ta hedh. Kurse vargu o shok mos na harroni se vemi në dhejt e huaj duket si ndikim me vonë edhe të Naim Frashëri, i cili nga Stambolli e shkruan veprën e tij do thot të madhe Baktie Bujqësi, Shqipëria në Naime ndon si jam i merguar, dashurinë tënde nga zemra kur se kam harruar. Pra të dashur nxënës, merr në krahasimin e këtyre dy vargjeve të Naimit dhe të Nezimit, o shok mos na harroni se vemi në dhejt e huaj, dhe me njerë na duket do të nostalgjia, malli dhe dashuria për Shqipërinë, e cila do thot tashme kalon në vargun e shprehur si revolt. Pra, ndon se jam i merguar për dashnin tënde nga zemra kur se kam harruar. Kurse ky thot o shok mos na harroni se vemi në dhejt e huaj. Pra, kërkon që lidhja emocionale dhe ajo sociale të jenë do thot si vi korelacioni, për të mos humbur do thot lidhja shpirtërore mes atë dheut të dashur fizik dhe atë dheut të dytë do thot atë dheut të dytë ku Nezim Berati e nis jetën e tij do thot në Stamboll. Dhe pastaj do thot vargje të tjera që shprehin karakterin e tij. Divani, pra siç e tham edhe më herët, divani është një prej formave poetike do thotë që mbizotojnë gazelet, pra poezitë e dashurisë, që në kulturën e lindjes thamë ka statusin e sonetit, në poezinë që ka lirika do thotë e perëndimit. Kujtojmë këtu ndikimin e poetëve si tham edhe më herë anglez edhe gjerman. Pra Nezimi sipas Abrahamitit imiton forma, por krijon vjersha origjinale dhe është autor, pra një prej autorëve shqiptar. Kemi edhe mendimin e Hanit për Nezimin. Hani është një prej studiuesve të gjuhës shqipe, i cili është marrë shumë me studimin e gjuhës shqipe, me studimin e historisë, kulturës dhe autorëve shqiptar. Hani këtu të dashur nxënës ka një mendim shumë interesant për Nezimin. Ai e shihte Nezimin si një anakron të Shqipërisë. Pra, ne krahasonte me poetët e vjetër grek. Mirë po, pse nuk u bën Nezimi i tillë? Sigurisht që kjo është një problematik e mbi ngarkimit të fjalëve të huaja në vjershat e tij. Por Hani i çmonte sidomos lirikat e tij të verës dhe ato do thotë të dashurisë. Bilbili e trëndafili, zogj sot heshin të spi, bilbili flet këngë e gazel, ose gazelet e tjera, lule shumë janë bidhet, dhe behari, ose poezia u zbukuru dynjaja e poezi të tjera. Botimi vjershave të Nezimit. Hani është ai pari i cili i botoi poezitë e tij. Pra me një shkrim ku poezitë e Nezimit krahasoheshin me ato të poetëve të vjetër grek, ndërsa Nezimin e quante anakreant të Shqipërisë. Mirë po nuk arriti të bëjë i tillë, sipas shumë studiuesve, për shkak të ngarkesave të fjalëve të huaja që ishin në librin e tij. Edhe një element që ndoshta ja vlen me përmend, Nezimi e nisi divanin e tij në shqip me fjalën Bismillah. Pra Bismillah nisa divan, me sevdat fale, ja me vla për Muhammed Mustafan zemra vete, ja me vla. Pra, ky është një element do thotë që na bën me dije që diskursi letrar dhe ai kuranor shkojnë së bashku tek këta poet, sepse kemi mendime që këta shkrimtarë janë laik, por jo, këta shkrimtarë do thotë kanë brendin e tyre edhe elementin fetar, mirë po që elementin letrar e kanë të sforcuar, ndoshta do thotë më shumë se sa elementin tjetër. Të dashur nxënës, kurse detyrë shtëpie nga libri Leximi letrar për klasën e 9, e keni poezinë e Nezimit, cilin duhet ta analizoni në aspektin gjuhësor. Pra, të shihni ndikimin e fjalëve të gjuhës shqipe së bashku me elementet e fjalëve të huaja. Pra, të shihni se si poezitë e Nezimit, pra kanë për brenda elemente do thotë të fjalëve që nuk janë shqipe. I merrni së bashku me fjalorin dhe i analizoni në aspektin etik, në aspektin artistik
estetik, duke i përkthyer pra me fjalët e reja në gjuhën shqipe. Pra sigurisht që ju do të analizoni atë poezi, edhe do të shikoni pastaj me mesimdhënësin ose mesimdhënësin tuaja gjetjet që ju i keni realizuar gjatë kësaj pjese. Nxënës të dashur, kaq kishim për Nezim Beratin, për krijimtarinë dhe veprën e tij. Deri në njësitë e radhës, ditën e mirë dhe mirëmbëjtje.